Faleminderit zonja ministre. Një minutë lutem. Të lutem, po ta japun fjalën. Dakor, po. Çela mund vazhdosh me pjesën. Zonja ministre, faleminderit. Dëshironi të thoni diçka? Zoti Bushar. Zonja ministre, kur përmenda termin, nuk përmenda termin korrupsion sot, që është i vlefshëm për gjithë qeverisën tuaj, por përmenda termat keq menaxhim dhe abuzim. Argumentimi im ishte keq menaxhimi i kaskadës, që ju nuk më dhat përgjigje, dhe abuzim ishte rritja e numrit, rritja e pagave në vite dhe mungesa e uljes numrit me rritjen e automatizimit. Por kjo gjë nuk është temë sot, do kemi kohë që ta diskutojmë përsëri, sepse të njëjtat defekte që kanë qenë edhe më përpara dhe në 2013 ka pas sistemin më eficient Shqipëria janë edhe sot. Kështu që investimet prej 500 milion ishte dash me reduktu në mënyrë drastike. Ky është abuzim. Megjithatë po pres edhe administratorin e OSHE-s që të më jap përgjigje. Po i referohem menaxhimit të kaskadës, zonja ministre. Atëherë, keq menaxhimi është për faktin që ju në muaj qershor, korrik dhe gusht keni prodhuar më tepër se sa regjimi racional. Regjimi racional është një term teknik që besoj zoti Qela e din, padyshim administratori i keshit e din dhe merret si mesatare e viteve nga viti 91 deri në vitin 2020. Dhe ju keni prodhuar shumë më tepër se sa niveli racional i shfrytëzimit. Ky është problemi. Ju keni dashur në marrëveshjen që bëhet midis OSHE-s dhe kesh, që OSHE-ja të harxojë sa më pak lek në korrik, në qershor, korrik, gusht, jo, mos qeshni, të lutem. Ju dëgjova me vëmendje. Niveli kaskadës ka qenë absolutisht spagut nga muaji korrik e mrapa ka qenë si mas mesatarës të regjimit racional në vite. Ndërsa sot, ta gjojnë gjithë kolegët, sot që flasim, niveli i kaskadës është 265 metra. Është minus 13 metra nga normaliteti. Sot, zonja ministre, e ke minus 13 metra me rënje 30 dhe në 40 centimetra në ditë. Ky është menaxhimi që keni bërë ju kaskadës, i cili më çon me gojën plot që të them e keni keq menaxhu kaskadën për interesat tuaja. Pse për interesat tuaja, zonja ministre? Hym në një debat që do ta bëjmë përsëri, sepse ju, megjithëse duhet një vlerë e caktuar lekësh për të hyrë në bursë, rreth 30, nëse s'gaboj 30 milion euro për të luajtur në bursë direkt dhe jo për të marrë nga ndërmjetësit siç e merrni sot, zonja ministre, siç e bleni sot energjinë. Besoj që ekspertët që janë mbrapa jush e din mirë këtë gjë. Ju bleni energji nga ato që luajnë bursë. Në vend që të luani ju në bursë. Paguani garancinë 30 apo 50 milion euro dhe jeni vetë lojtar në bursë dhe bleni në bursë dhe i kurseni këtij popull me 10 miliona euro. Po nuk ju intereson, sepse ato që janë trader sot, ju i njihni, ndërsa sikur të lunin bursë nuk i dini. Lunin bursë dhe nuk e dini ku e bleni. Keni sigurinë që merrni energji me çmim më të lirë, por nuk e dini nga e bleni, domethënë nuk e njihni personalisht. Dhe marrëdhëniet tuaja personale, jo tuaja, ju si qeveri them, janë shumë të rëndësishme. Keni një afeksionin personal e keni mbi interesin e qytetarit. Kryetar, të lutem, më duhet përgjigjem sepse fol domethënë dha shifra dhe nuk mund t'japi shifra gabim. Jo, lutem. Atëherë, të dhënat, Elidon, mos bëj këtë se është turp. Realisht. Atëherë, të dhënat e orës dhe shifrave për reagoj se mos u fut tek niveli se është turp tani, mos merr çunat kota të jetë thon ato budalliqe. Unë kam me kupton, ti tash mos merr rojen ke dera në koman, të lutem. Atëherë, të dhënat e orës 8, datë 24/10, Fjerza, kuota 267.46. Atëherë, 200 Jo, po patjetër. O, zotri nderuar, unë i referohem shifrave të s'del do të thosh 265 e 265. Me 267.46 ka një diferencë të madhe në nivelin e basenit. Lutem shumë, jo, nuk ka nivel normal. Nuk ka nivel normal, ka nivel teknik. Dhe për sa kohë
për sa kohë optimizohet kaskada me këtë lloj mënyre, do shkojnë në nivel teknik. Këto histori që diti Këto histori do me thënë që tonë, nuk e di kush ti thotë, roja atje me 265, ka rënë 13, do dali, do bjerë se zbën se s'ka reshje dhe do përdoren agregatët në ato momente kur ka prurje. Nëse komani ka 100 metër kub në sekond, atëherë ne nuk prodhojmë dhe i kemi agregatët e fikur dhe vazhdojmë që të rritet niveli. Po si që e ka kështu, do me thënë, ne rime, presim, e blejmë, qa do të thuash, e di pse i qeshëm? E di pse i qeshëm se te një gjë shumë interesante dhe realisht nuk e dia na kupton kush në këtë gjë. The që keni shit atere, the, në korrik, që keni shit atere, për të kursyer dhe me ka tjerë, dashur, o Helidon, vazhdoj unë me shifrat e mia, që prandaj qeshim ne, se ne njohim shifrat. Atere, edhe një herë, i dashur, pas muajt korrik, niveli i fjerzës ra dhe për të mbajtur mundësinë e furnizimit të alternuar, që do me thënë edhe nga importi dhe nga prodhimi vendas, dhe për të siguruar furnizim dhe për periudhën e shtator-tetorit, që mund të fillonin shirat, sepse ne kështu funksionojmë me provizionet shirave të 5 viteve të fundit, u programua import për muajin korrik e në vazhdim. Dhe që ti ta dish se si i kemi alternuar, atëherë në korrik u importuan vetëm për humbjet 58.577 megawatt, ndërkohë që keshi furnizoi me 467.469 megawatt. Ndërkohë që në gusht keshi siguroi 323.244 megawatt dhe u importua 225.428 megawatt. Pra, për gjatë 8 mujorit, keshi ka ofruar 3.1 terawatt nga parashikimi që kemi bërë në fillim të vitit për 3.95. Kështu që deri në dhjetor, keshi do t'i dorëzoj OSHS çfarë është planifikuar. Dhe kjo tregon mirë menaxhim të kaskadës i dashur. Dhe ato 2 metrat që bëre si kur i bëre gabim, por që nuk besoj që e bëre kot, ta kanë thënë gabim ata çunat, se nuk i referohe shifrave zyrtare, janë 2 metrat basenit, drinit, nuk janë 2 metrat tek liçeni i artificial i Tiranës. Kështu që të lutem, nëse do futemi metra në nivelit Nëse do jo zotri jo, kjo është sistemi hidrologjik dhe është turp, jo të lutem kryetar, të lutem shumë dhe ky është turp për juve që të vazhdoni dhe të gjuani mungesën e ujit. Pra, mungesën e ujit, jo, ka 3 vite thatësirë dhe është mirë menaxhuar si kur më parë. Ndërkohë që ju prodhonit nga 7 tera për vit, 7 tera është 2 fishi i prodhimit të zotëm dhe blinit në përtregje. Vetëm juve nuk ju takon që të flisni për menaxhim kaskadës. Ju lutem,